Nga e marta nuk do të mund të udhëtohet më me pasaportat e vjetra. Ministria për punë të brëndshme apelon qytetarët me dokumente të vjetra udhëtimi që të mos tentojnë fare të kalojnë kufirin. Kartat e vjetra të identitetit dhe lejet e qarkullimit mund të përdoren veta brënda territorit të Maqedonisë. Ministria e brëndshme thotë se policët kufitar do t'i lejojnë qytetarët të kalojnë në vend kalimi drejt vendeve ku mund të futen me letër njoftim, por policia e atij vendi do të vendosë nëse do ta vazhdoni udhëtimin me dokument me emër të vjetër kushtetues. Për dalje nga shteti në vendet me të cilat kemi marrëveshje dy palëshe për udhëtim me letër njoftim, qytetarët nuk do të kthehen nga policët tanë kufitar nëse kanë letër njoftim me emrin Republikë e Maqedonisë, por nuk mund të garantojmë se do të pranohen nga shtetet fqinje. E njëta gjë vlen edhe për lejet e qarkullimit. Qytetarët me dy shtetësi do të mund të përdorin pa problem dokumentet e udhëtimit të shtetit tjetër. Çdo shtetas i Republikës së Maqedonisë së Veriut që vjen në vend kalimin kufitar për të hyrë në vendin tonë, do të pranohet pa marrë parasysh dokumentin e udhëtimit me të cilin vjen, njoftojnë nga Ministria e Punëve të Brendshme. Nga ana tjetër, agjencione turistike thonë se mungesa e dokumenteve të udhëtimit ka shkaktuar kaos tek qytetarët që planifikojnë të udhëtojnë. Bujamin Durmishi nga agjencioni Euroturist thotë se mungesa e pasaportave ka bërë që shumë qytetarë të mos mund të udhëtojnë së fundmi, duke ndikuar negativisht edhe tek puna agjencioneve turistike. Nevoja për ndryshimin e dokumentave domosdoshmë ka shkaktuar pak çrregullim te lëvizja e lirë njerëzve. Një pjesë e madhe e njerëzve kanë marrë masat që me kohë që të mund të ndryshojnë dokumentat, por dihet se ka kërkesë të madhe edhe ishte me afat caktuar edhe nuk kanë karrit të gjithë. Sa u përket biletave, mund të them se njerëzit kanë qenë të kujdesshëm që të mos bëjnë rezervime pa më i pas dokumentat e reguluara, edhe shpresojmë se kjo do të stabilizohet me kalimin e kohës, duke marrë parasysh se vinë sezoni verës dhe jo të gjithë si tërsi i familjet nuk i kanë të gjithë dokumentat e reguluara, mungon të njëri fëmijë ose të njëri prindër, prandaj them se besoj se duhet të regulohet. Pa tjetër se ndikon, por nuk është ndonjë ndikim shumë i madh. Ndikon, sepse jo vetëm se duhet të ndryshohet vetëm pasaporta, por janë një sër dokumentash që duhet të ndryshohen edhe licencat e mjeteve transportit edhe dokumentet e veturave që jepen me qera edhe me radhë. Durmishi thot se të shpeshta kanë qenë thirrjet e mërgjimtarve në agjencion të cilët kanë kërkuar informacione dhe instruksione se si të kthehen nga shtetet e mërgjimit në vendlindja. Në fakt, për këtë informacion kemi pas thirrje të shumta, duke ditë se një pjesë e mërgjimtarve kanë udhëtuar më herët, kur kanë pas dokumentat me emrin e vjetër dhe tani duhet të kthehen në vendlindje edhe kërkojnë informacion nëse mund të kthehen me pasaportën me emrin e vjetër. Përveç dokumenteve personale, targat automjeteve duhet të kenë një afishe NMK. Qytetarët do duhet t'i çojnë makinat dhe mjetet e tyre në stacionet e kontrollit teknik dhe të plotësojnë një aplikim atje dhe më pas punojnësit t'i ngjitin një afishe. Disa stacione kanë afishet e disa i kanë pritur që nga e premtja. Afishet NMK tashmë kanë mbritur në tetov dhe qytetarët do të mund t'i marrin nga nesër.